Të fut në close friends, e ka hedh një video të ngjet Universale. makinën, edhe me ndonjë këngë kështu, edhe Ti e kur paske vjen shumë puna, specifike, më duhet të kur me vjen close puna, friendin. të thot kështu, atë këngën e kisha për ty. Më fal, ai ka fut 60 femra tek ai close friends edhe thjesht e kanë taktik kujt i kapi, hajta kapi një nga. Hajta kapi njëri thuj edhe vari. Hajta pastaj. kapi njëri. Mesteri, më besoj që kur ulemi me gocat na ka ndodhur të gjithave të paktën një herë. Po pra, domethënë këtë gjë në shifni juve që ju shpif, që nuk është ju a shpif në thënë se që nuk është Nuk se din të si ju ngacmojnë vjen nga mrapa. nuk din Fare. fare. Pse çka ka qenë ndoshta një ngacmim ose një catchphrase që mund të kenë përdorur kështu në DM sa që ju ka pëlqyer me vërtet për shembull. Më fal, është ajo e ke babin pastiqir se që ke shumë e ëmbël. Jo, kjo është bazike. Që bazike, më ju gjë shumë e shpifur. Shkojnë më aty o ylli TikTokut. Më fal. O po thoja na një që ju Jo, pëlqen. jo, nuk na pëlqen, mos pëlqen fare të më shkojnë ashtu, nuk e di.